Lindita Nikolla padit Ben Blushin. Lajmi u konfirmua nga ish-ministri i arsimit e cila thot se e ka paditur krejun e libras për shpifje. U bëhet disa ta herë që njeriu më parazit që kam njohur në jetën politike më sulmon paturpsisht me gojën e tij të shturur nga liksia mediokritetit, shkrua Nikolla në statusin e saj në rrjetet sociale, duke vijuar më tej me akuza ndaj ish-deputetit socialist, të cilin e quan një karrierist të llastuar nga jeta. Tre herë u bë ministër dhe tre herë u larguan nga detyra pasi bëri thagma korruptive, shkruan ish-ministri i arsimit. Ajo e quan atë një personazh të pangopur i cili pasi nuk ju realizuan do të nderet që kërkonte për vende pune apo zyra në Elbasan, filloi mlefin kundër Edi Ramës dhe ministrave të tij. Nikolla shprehet e vendosur për të shkuar deri në fund me rrugë gjyqësore, derisa e vërteta të dalë në pa. Ndër të tjera, ajo e akuzon Ben Blushin si ministrin e arsimit që përfitoi nga tendera duke shkurtuar bankat e shkollës, e që si pasoi nuk mund të jetë kurse si një destinacion i votuesve që nuk e njohin. Ka bërë partinë e vogël fitimprurse të radhës duke premtuar Republikën e Re dhe ky farburri pa dinë iman që meriton jo vota, po vetëm gjoba për shpifjet e tij për shkak të detyrës. Demaskimi i këtij paraziti ekzemplar të jetës publike është një detyrim ndaj gjithë atyre qytetarëve që njësoj si ne, kur nuk e njihnim se çfarë marifetçiu i paskrupulltishte, mund të bien prej shpellës së errët të gojës së tij të lig, përfundon statusi i Nikollës. Ky reagim i saj vjen pas akuzave të Blushit se Nikolla shiste certifikata me lek, akuza të cilat ai jo pak herë ka drejtuar asaj gjatë kohës që ishte ministre nga foltorja e parlamentit.